Kriza e paralajmërume në zgjedhjen e presidentit është ma rrezikshme se ajo 28 dhjetorit. A ka vot blanko LDK për këdo që propozohet Jo, në asnjë mënyrë. president para datës 4 mars? Ne gatishmërinë tonë, blanko nëse e quajte ti, është Po i vetëm them blanko. Po, i bjen, blanko është vetëm nëse jemi të gatshëm me i dhonë në normalitet Republikës Kosovës. Por jo me dhonë vot për proces pa e ditë, pa konë të bindën dhe pa konë të sigurt që është autoritet që cili është përfaqësues dhe i jep vendit siguri të madhe që fryma kushtetuese nuk preket. Pas në shkurtit, Atëherë kjo i bjen që duhet me pas marrëveshje me LDK-n. Pa marrëveshje, Pa marrëveshje nuk ka vot. Një situatë tjetër interpretohet si nënshtrim, kërkesë, ftesë për nënshtrim. Nuk mund të pranohet. Në asnjë mënyrë nënshtrimi dhe imponimi nuk janë ato që ne mund t'i pranojmë, sepse ne mund të themi që 2025-ën kemi hum pragmatizmin politik, ndoshta, po jo normalitetin, jo racionalitetin, nuk funksionon kjo kështu. Kështu që ne tani jemi LDK, e cila ka krejt ato trashëgimi, vlera politike dhe kulturë politike që ne nuk e ndryshojmë.